Atëherë, zotëri Tahiri, si e komentoa një vizitën e kryeministrit të Shqipërisë Rama në Kosovë dhe gjithë të takimet me uthecit institucional dhe liderët politik pas ngritjes e akt akuzës për taqen dhe veselin? Është një vizit e mirë, është vizit vlazërore dhe është vizit dashamirëse si çdo herë, është vizit përkrase kur Kosova është në krizë dhe është vizit e cila synon bashkimin e gjithë faktorit, politik shqiptar, po them, po qytetar në Kosovë, pas propozimit të ngritjes së akt akuzave kundër dy personaliteteve të larta të IŠUQK-s, po që tashë në pushtet, edhe nën të tjerëve që do të dalin në ndërko emrat. Është vizit e cila kërkon unitet, kërkon qetësim të pozicioneve dhe kërkon një qëndrim të gjithë partive politike në kuvend që të ketë një bashkëpunim me faktorin ndërkombëtar, që të ketë një stabilitet brenda në Kosovë pa ndonjë trëndje, që partitë politike të mos e shfrytëzojnë këtë fatkeqësi që është për Kosovën për përfitimet veta partijake dhe pushtetore. Si e sheni gjithë situatën aktuale politike në vendin tonë? Tash në balafaqo me krizë institucionale, sepse në moment që akt akuza ngritet, ose vërtetohet nga gjykatësi i Landës, presidenti jep dorëheqje. Nëse presidenti kur t'jep dorëheqje, punën e krynë Vjos Osmani, kryetare e kuvendit. Nëse Vjosa Osmani nuk mund ta kryjë detyrën e presidentit, për çfarë do arsye, e kryen kryetaria e gjykatës kushtetuese. Kjo është zgjidhja. Në parlament duhet të zgjidhet presidenti, për me u zgjedh presidenti duhet të jenë 80 deputet prezent, sepse dy herat e para presidenti zgjidhet me 2/3 të votave, ndërsa 3 herë në kuvend duhet të jenë 80 deputet prezent. Në forcat aktuale të kuvendit, 80 deputet nuk mund të bëhen dhe gjitha gjasat janë që zgjidhja presidentit të dështoj. Nëse presidenti nuk zgjidhet në fat prej 2 muajve, atëherë vendi shkon në zgjedhje për 40 ditë. Shpërndahet kuvendi dhe vendi shkon në zgjedhje. Pra, prej datës që jep presidenti dorëheqje, dikun ne presim në tetor të kemi zgjedhje të reja parlamentare. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.